Zoti na, ku më shku? Gjermania? Jo, dhe në audi është një dhe qaj të mjeki. Gjy, se në kënë të guzu pi grave. Edhe pse i vetëm në këtë punë, ai ka arritur që nga 4 dele të ketë 300. Haki Funko këtë arriti duke punuar më shumë se 10 vite. Dele t'i ka për qefi, edhe kujdesin dhe atyre e bën me vullnet të madhë. Madje, ai nuk me ndonë t'i lë asë njëherë ato. Njëherë këna punu në ndërtimtari, tani këna po dhatë, pi atyit, kada kadar, që tuk. Ja, mas me dhjesh në i sërë heki. Qatë di që nuk i duho, që i përtojnë veq i e që asë lojmin edhe... Arre kam kërëqë. Pa gjinë nuk mohën gjoja. Edhe pa që nuk e dush. Që nuk e dush, përse mojë heqë, përse në gjëra me do. Ja, heqë e parë, ja, heqë. As jetën jash vendit nuk e mendon, pasi, pas dashuris që ka për Dejla, ka edhe përfitime të mba. Jo, më qëfar. Jo, i zotin, ajtë, ku më shku? Në Gjermania? Jo, bate, jo. Qëfar. Në Gjermani, jo, më qëfar Gjermania, s'ka ku shonë Gjermani. Ka, së ku përpohar që janë ko pra 30 vjetë, 40 vjetë. Vista që përshkoj qëta. Vaj, buke, muke makarona në të hongën. Makarona, shpageta, buke në shjetë, la, hë, si përpohar që pa në gjithë, dhe që në bili pohojnë në shpitu në buke, edhe do në mi shumë pet. Ja, më qëfar, ja, mirë e në bëllë. Mirë e në bëllë. Sanë, lakmi nuk i marë Gjermanit. Jëtë ti, vas italiani, tas zisroni, tas... Se ata punën venditin. Jemi di Gjermaninje, pa dhe djoli ka dhanë. Pishe bilyqet me dhanë. Mi që ata qirët të kujna për Livadë, jo, se kuna qirë qujna. Dhe atje blete, ka dhanë, ka... Unë e këtu të nëna ka ipë sultanit i malë. Por, si pas ti, këto nuk po i mjaftojnë të tjerve që të mbajnë kafshë. Gjy, sa nuk janë të gudzu, gjenerot teme, e për pjesë, pa flasë për materi, gjy, sa nuk janë të gudzu për grave. Me dhe që të lirisht, gjy, sa nuk janë të gudzu për grave, se krejtë e mojë kanë i ljo për ka dy. Po s'do poglë, po të i kremika, po me hongë shpageta, këse pashtet, a shkanë ato, ka qikat kalpë, mushni, a janë të magojt, a janë të qanit një zëtë, dhe një shka vinë në për markete, po, të një jo smunja, po, vëlloj smunj, në më që smunjsh. Po, ku më di ka vje ka qiki për Brazili, të një zëtë e din, një zëtë e nga një të shkrihet, të i dje këto, e kinjën se dënë, ljupën se dënë, vicin se dënë, djothin se dënë, kejnë papuqe, ajtë rejnë papuqe. Qaj që është marak në t'i banë, qaj që së marak më s'i banë eqë. Ja, më s'ti banë, sa e nuk në delmja e lupa dhe janë në kovë, valla me shku në banket. Sko, në ato dhe me lëmë shilë. Qo se nuk monë, nuk ko gjenë, më s'ti banë. Unë e se më s'pi posë djelë të më vetë i higi. Ani pse ka para gjukime për punën që bënë, nuk sugjeron që të rinjët më s'të meren me kujdesin ndaj tyre. Veç damë nuk banë mi bo kërkuj. Me qëllem, o fjole, pa qëllem, mund me gabu njeri, amo pa e gjykime, shumë dhe përbjë, nuk ka nevoj me i thonë, se ku me thonë në mjështit, se pja vara shpinë që diti. Së panë të po. Jo, nuk kom pas, po dhe, jo. E shkën hy 5-4 për pjetë, e nështë ako Maroki kënina. Pse si banë? Po, nuk janë të i deshtë, son të i deshtë kërkosh. Po, njëri gjallë, në fush, nuk shë. Pas rinja, shumë dhe përbjën, Pelipin dhe Vërbetin, ndikur është peli ndërtimtarie, ndikur është peli fazadera, shka pithë e kësojna me kanë, edhe nuk do me shku me gjonë.